Sunday, happy second Sunday of Lent, Jacopo, apo seconda domenica di Quaresima. Ja jemi duke e vazhduar Quaresima me të dielën e të dielën, si vjet na bjen që të kemi vetëm të dielët e Quaresima, kështu që të shohim, pastaj e shkojmë kada kadal tek Easter, edhe të shohim se si do ta bëjmë edhe si vjet dhe se si do ta dekorojmë së vjet edhe këtë për Easter. Kështu që vazhdojmë së pari për Lent. Kjo është today is 5. Po, edhe të shohim si do të kalojmë. Shiko, sot e diel, koha është e vranët dhe pa diel, po edhe ftoft. Pakës, jo shumë, po e vranët. Po du mi u tregu se si kam prej flok, nuk e di apo duket bukur, apo duket mirë, kështët, edhe i kam prej me tretin, apo me dytin. Më po më kujtohet, dje më duket, a par dje të premten, kështë që bukur mirë kështët. A pi u pëlqe? Per mia colpa, mia grandissima colpa, e supplico la beata sempre Vergine Maria, Jacopo edhe Misha, e seconda domenica di Quaresima, dhe shiko, imi këtu në tërë duke e parë, vidim, di noi, perdoni i nostri peccati, e ci conduca alla vita eterna. Shiko, vetëm ka filluar, Misha. Kyrie eleison, Kyrie përsërimi duke parë te grota di San Michele Arcangelo, si kështu pra këtë seconda domenica di Quaresima. Kështë përsëri. Preghiamo. Preghiamo. Të lutemi. O Padre, che ci chiami ad ascoltare il tuo amato figlio. Guidarci con la tua parola, perché purificati interiormente possiamo godere la visione della tua gloria. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo figlio che è Dio, e vive regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. E ja ku fillojmë tash lekturat lezuan. Genesi. In quei giorni il Signore disse ad Abram: vattene dalla tua terra, dalla tua parentela e dalla casa di tuo padre, verso la terra che io ti indicherò. Farò di te una grande nazione e ti benedirò. Atëherë, sot me seconda domenica di Quaresima, po lexojmë sipas Mateut, dhe ja ku është libri i historisë së Krishtit, kështu që ja ku është Mateu këtu ku tregon edhe historinë, do ta lexojmë sipas Mateut, kështu. Pastaj muaj ditë të dielet e tjera do ta lexojmë sipas të tjerave, kështu, gatë duke u përfunduar, kështu. Kështu që sot e kemi sipas Mateut. Sipas Mateu, domethënë këtu të cilët janë Jakubi i lindi, Juda dhe së vëllezërit e tij, dhe vëllezërit e tij, Judës i lindi nga Tamara, kështu që e kam parë në filmin dhe krejt më kujtohet tani fillimi i kësaj këtu nga ky libër që cilëmi duke lexuar këtu. Shiko ku e kam unë këtu një lutje e cilën e kam marë nga Shqipëria, ku thot lutja e shën Mikelit krye angelin. Shiko se sa bukur, sa e mirë është, dhe në fund amen, kështë që nash bëron dhe e kam këtu në fletorën time dhe bukur shumë. Nuk di, amelion që shtët, një sot kështët,
dhe fantastike. Ja ku e kemi edhe sot e kemi lënë këtu këtë Gjezu i cili ka shku në, si thojnë, në 40 ditë në dezert, kështu, dhe është përballë sot, ka hyrë në malin, monte, një monte, nuk po më kujtohet, sot ka hyrë në dielën e dytë në mal. Okej, unë do të tregoj qito, shikoj se sa e bukur, qështu të bukur, që sa e mirë kjo, fantastike, e ku marrë 1 litër, shikoj se sa shtët, edhe më duket që është me nxis, po s'ka lidhje edhe pse është pa nxit, ama më pëlqej kështët, edhe e kom parej qito, s'po di a me bu qështët një big egg për Easter, qështët a me bu një bani me këto, kështu se po di tash akoma, sepse ishte vetëm një, po të ishin dy, dhe nuk po di si me shfrytzu këtë bukur. Unë e mora këto tamam për një ik, për shkak se ishme të verë, kështu edhe me pika të bardha, për një big ik, me këqyr, apo ban, apo ju. Kështu që të ikën, kur të bëj, kështu, ndoshta me vendosën që të kështë kjo këtu, një big ik e madhe këtu, fantastike. Për mu dukën. Se ti qëto, a ju kom tregu, e kom edhe qëto, do më të më pobuam i gati për Easter tani, edhe qëto i patabli, une bukur shumë e mirë, dhe akoma nuk i kam nëzirë nga këtu, dhe po du mi vendusën qëto, që shtu e bukur e mirë, me qëto farë, qëto, vetëm për mi qu pak ma nalë, që shtu, edhe s'po di a mi përzi këtu me disa të kuqe red të cilët i kam këtu ja ku e kam këtë për Easter qështu ja ku është kjo bani këtu dhe ja ku janë të kuqet red të cilët për mi vendus aty së bashku të përzira me shiko ku ka akuma këtu ajo kjo është me kështu me kësi, por nësi duke duha të blej akoma të kuqe si vjen, dhe mi përzi qito me qito që shtët. Edhe nuk po di a mi vendos vetëm këto, dhe të kuqet me pika, të kuqet me heart, shiko kështët dhe fantastiket bukura. Dhe këshyrim, apo edhe vetëm këtu, kështët i kom pas një vjet, i kom ble edhe i kom ble për sëri, kështët e së bashku me këto. Kemi edhe tjera, i këto si vjet të cilat të ti, shiko i kemi të gjelë për ta, i kemi oransh, i kemi edhe, për sëri kemi të kuqe, edhe për sëri kemi, si vjet i kemi të bukura për ti dekoruar, apre kemi akuma të kuqe këtu, edhe kemi edhe qito, qështu, shko se sa e bukur është kjo, sa fantastike e mirë, kështu, kështu, edhe qështu. Atëherë, kjo pra është edhe e tëra sa i përket edhe ditës e sotit, të dielën e dytë të Kuaresima, ku Gjezu hypën në Monte Tabor. Kështu që të e u spjegu maherët që është Monte Tabor, edhe tani do t'i përfundojmë këtë video duke shpresuar që të shihemi edhe në të diele të tjera. Gjithë që i pëlqen videot e mia, bëni like edhe bëni subscribe për të gjitha videot e mia në kanalin tim në Alexander Ermans. Bye bye and see you next video.